Status i ri cilin e ka përfituar Kosova si antar asociuar në Këshillin Parlamentar të NATO-s, në Asamblen Parlamentar të NATO-s, është një vendim shumë rëndësishëm në 25 vjetorin, pikërisht e bombardimeve të NATO-s ndaj qasjeve të Jugosllavisë. Për të biseduar sot, ne kemi të ftuar kryetarin e Komisionit Parlamentar të Kosovës në Asamblen Parlamentar të NATO-s, zotin Driton Hyseni. Zotin Hyseni, mirë se erdhe në dyshenin. Mirë se u gjeta, përshëndetje për juve edhe të gjithë televizionistët juaj. Ky vendim i rëndësishëm që ka ardhur pikërisht në këtë periudhë duket që është një hap shumë i rëndësishëm ndaj integrimit të Kosovës në Aleancën Veriatlantike. Si e keni parë ju si drejtuesi, ose përfaqësuesi jonë në Asamblen Parlamentare të NATO-s këtë vendim? Sigurisht është një vendim që na gëzoi pamas të gjithëve, sidomos delegacionit që jemi prezant në Asamblen Parlamentare të NATO-s. Ju e dini tashmë që prej vitit 2021, kur kemi marrë mandatin kjo legislaturë e Kuvendit Kosovës, përfaqësohemi me një delegacion të ri në kuadër të Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Unë si kryesues i delegacionit jam angazhuar maksimalisht për gjithë kësaj periudhe, gjatë gjithë tyre viteve, që maksimalisht të avancojmë në integrimin tonë brenda aleancës, respektivisht Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Dhe në këtë drejtim, lajmi i cili u kumtua për mes presidentit të Asamblesë Parlamentare të NATO-s, tek unë ditën e diel, me 24 mars, që koincidoi në 25 vjetorin e sulmeve të NATO-s mbi saqet sërbe në ish Jugosllavinë atërshme, pra na gëzoi sigurisht pa mas dhe paraqet një zhvillim jashtëzakonisht substancial drejt integrimeve të mututjeshme të delegacionit të Republikës Kosovës në kuadër të kësaj asambleje, por edhe të vendit në tërsi. Kur pritet të formalizohet ky vendim i asamblesë? Vendimi i komitetit drejtues i cili është marrë me 24 mars pritet që të formalizohet me një ceremoni me datë 27 maj në Sofje të Bullgarisë. Aty është planifikuar të mbahet ajo ceremonia e cila është në, le të themi, në përcjellje të punimeve të sesionit pranveror të Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Antarësimi në NATO është një më shumë një vendim politik se sa ushtarak. Çfarë po bëjnë institucionet tona për të realizuar këtë vendim dhe si është duke u punuar konkretisht si nga Ministria e Mbrojtjes dhe dikasteret e tjera ushtarake për të arritur këtë qëllim të përbashkët? Sigurisht, si që thatë edhe ju, përveç aspektit teknik të përmbushjes së gjitha kriterëve që kërkohen për të qenë antar me të, le të themi, me status të plot në Aleancën Veriatlantike, edhe qëndrimet politike të vendeve të cilat janë antare janë të domosdoshme për të marrë një status të tillë. Duket që Ballkani jonë është i cenuar nga, po them, kërcënimet në siguri, e konkretisht nga vendi jonë fqinë në Veriorë, Serbia. Kohët e fundit ka pasur kërcënimet e hapura, jo vetëm ndaj vendit tonë, po edhe pjesëve të tjera të Ballkanit. Ky kërcënim dhe kjo formë e shantazhit që Serbia vazhdon të t'i bëjë, a është një rrezik i cili mund të çdojë një konflikt në rajonin tonë, apo thjesht këto vendime ose rritja kapacitetit tona është një parandalim e këtyre rreziqeve? Ju keni parë zhvillimet e fundit gjeopolitike, sidomos thirrjen e madhe që vetë Alianca u ka bërë shteteve antare që të investojnë maksimalisht, aq sa është e mundur, në ngritjen e kapaciteteve të tyre ushtarake, me qëllimin e vetëm që kjo të merret si një mundësi frenimi e apetiteve të Rusisë për zjerrim më tutje dhe potencialisht apetiteve të saj për pushtim të Ukrainës dhe të avancoj tutje. Unë konsideroj që në të njëjtën linjë me këto sulme që është duke i bërë Rusia mbi Ukrainën, janë edhe tentativa tjera të ndikimit të saj përmes influencës së saj të madhe në satelitin e vetë që ka në Ballkan. Mos harrojmë gjenezën e krijimit sërb, e shtetit sërb, i cili është një shtet i krijuar me ndikimin e madh të Rusisë. Serbia ta kuptoi qartazi që ky është vend që kontrollohet nga mekanizmat e sigurisë së Republikës Kosovës dhe duhet ta mendoj çësien më ndryshe, qasje fqinjësore, qasje që i kontribon paqes edhe sigurisë në rajon dhe mos të provokoj më me agresionet e tila e me idejt e tila sepse nuk janë në dobit e saja. Unë mendoj që një Kosovë e fort ushtarakisht paraqet një dekurajim për Serbinë që ta jo ta shpërfaqë fëtyrën e vetë armisore ndaj Kosovës dhe fqinjëve të tjerë. Politika Buç që ka një bashkim evropian ndaj Serbisë duket që nuk ka dhënë efektet e duhura për të tërhequr Serbinë drejt integrimeve euroatlantike. Kjo politik duket që është përveçse
e ka rritur apetit e saj për të destabilizuar rajonin, pikrisht edhe me ndikimin e saj në Malinezi. A shikohet kë rrezik kjo lloj çansi e politikës si një politikë e gabuar, apo duhet ndryshohet kjo formë e modelit ose qendrimi ndaj Serbisë, për faktin se edhe pas ulmen në Banjs nuk pati ndonjë ndeshkim të Serbisë të hapur nga faktori ndërkombëtar? Në fakt, ne kemi parë disa rezoluta të Parlamentit Evropian të cilat kanë qenë shumë përmbajtësore dhe kanë adresuar në mënyrë të duhur, duke e quajtur sulmin si sulm terrorist në Kosovë, sulmin e Banjskës me 24 shtator të vitit të kaluar. Të tillat aspiratat të Serbisë normalisht që do duhet të trajtoheshin, unë mendoj, me më shumë kujdes nga Bashkimi Evropian, nga njerëzit e cilët janë të kyçur, sidomos me këtë mbështetjen e dialogut e cili është duke ndodhur në mes të Kosovës dhe Serbisë. E them këtë për arsye se në shumë raste ne kemi vërejtur që çasja e zyrtarëve të Bashkimit Evropian disi ka qenë një çasje që më shumë e kanë nxitur Serbinë që të mbajë pozicionin e saj armiqësor ndaj Kosovës dhe të pretendojë që ajo është një titullar në Kosovë dhe ajo është pala e cila duhet të pyetet edhe për çështjet e brendshme të një shteti siç është Kosova, sesa të tentoj që Serbinë ta vendosë në atë rolin e saj që duhet, edhe mendojmë që duhet të jetë, edhe do duhet të jetë edhe për Bashkimin Evropian në rolin e një shteti i cili promovon tamam sigurinë në rajon, promovon paqe e jo me çdo kusht në çdo bisedë tenton me e shpërfaq agresivitetin edhe armiqësinë ndaj një vendi siç është Kosova. Nuk mendoj që një trajtim i butë i Serbisë nga ana e Bashkimit Evropian i ndihmon Serbisë as në demokratizim, as në integrim. Përkundrazin, ne kemi parë që një çështje e tillë e Evropës, kërshi i Serbisë është vetëm zgjatje e mandatit këtyre elementeve që kanë mbetë nga koha Miloševićit, sikur që është presidenti Vučić, sepse është parë që po përsërisë sa më butë që trajton Serbinë, ajo më ashpër bëhet, edhe sa më butë që edhe shumë benefitit që i ofron Bashkimi Evropian, ajo vetë se thellohet në relata edhe më të afërta me Rusinë dhe presidentin Putin, e që nuk mendoj që është asë në dobi të rajonit e LRM të Evropës si tërsi. Serbia nuk është interesuar që të kërë relacionet e mira me fqinjët, e që kjo është një parakusht shumë i madhë për integrimit evropiane. E unë mendoj që edhe njëherë me këto deklarata, a i shpërfaqi atë qasin e ti që është kundër edhe vetë dakordimit që ka pas në Bruxelles dhe në Ohër në lidhje me marveshen që është dakorduar, por që nuk është nënshkruar nga Serbia, sa i takon relacioneve të dyja vendeve tona. Dhe në këtë rast, unë mendoj që deklarata të cilin e ka dhënë presidenti Vučić sa i takon avancimit statusit të delegacionit të Republikës Kosovës në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s, tregon që Serbia jo vetëm që nuk është interesuar ta respektojë atë marrëveshje, por ajo e sulmon vazhdimisht kurdo që i jepet mundësia. Madje edhe në deklarata qoftë edhe në përvizita në për lokacione të ndryshme të natyrave krejt tjera, ai ndalet edhe merret me atë që është marrëveshje e cila është dakorduar, por që nuk është nënshkruar nga pala serbe. Rusia ka dëmtuar mbrëmjet e thrasë një seancë për të debatuar lidhur me sulmet e NATO-s ndaj Jugosllavisë në vitin 1999. Po kjo është përballur me një jo të madhe nga Franca dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe është kundërshtuar një seancë e tillë. Duke që roli i Francës është rritur në këto kohë të fundit, edhe i bashkuar me qendrimin amerikan, britanik dhe gjerman. Si e keni pa këtë bllokim që ka dëmtuar Rusia të hapë një çështje e cila është e drejtë dhe është një rezolutë e miratuar në Këshillin e Sigurisë? Unë mendoj që zhvillimin gjeopolitike kanë treguar fytyrën e Rusisë tashmë, që ajo nuk është një partner madje as në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, dhe qëndrimi i aliatëve të Kosovës në këtë rast është jashtëzakonisht parimor. Ne e dimë gjithë që sulmet e NATO-s çfarë kishin për qëllim, të arrinë që një popull i cili vritej kudo që gjindej në territorin e vet, masakrohej nga ato që sillesh, NATO-ja bëri të vetën dhe parandaloi një gjë të tillë. Këti agresionit të Serbisë mbi Kosovën, NATO-ja u përgjigj konform mandatit të saj, dhe unë mendoj që një vendim i tillë për ta një farë forme stopuar mbajtjen e një seancë të tillë duhet të përshëndetet, sepse nuk mund të kontestohet në asnjë rrethon, asnjë forum arsyeshmëria e sulmeve që NATO-ja ka bërë në saqet serbe në Kosovë dhe në ish Jugosllavi, sepse nëse edhe në ato rrethana të cilën gjendej Kosova dhe qytetarët e saj, shqiptarët e Kosovës, nuk do të intervenonte NATO-ja kurrë më.
Faleminderit zoti Hyseni, si ishin në dysinën. Faleminderit dhe juve, punë mbarë.